Përshëndetje media, ta kemë zhvilluar një takim me drejtorin për zgjerim dhe që është pashtu një njohëshe e mirë e rajonit edhe Kosovës, Gjinoveu Ruiz Cavalera, arsia pse është njohëshe e mirë se i ka ra qërkurat e hershme me njohët rajonit. Biseda ka qene fokusu me prioritetet e agendës evropiane për Kosovën, në reformat, edhe në ato në rende leqë, por edhe në administratën publike në arsim, i bisedun pra edhe pun të kryme, por edhe sfidat që kem para vetës, jam thelli bindur që në javë dhe mujtë që vinë, edhe nga sugjerimet e drejtoreshës për zgjerim, pa do të qenojmë rezultate pikrisht në ato që jënë sot tema kënë që ju falenderoj. Thank you, Prime Minister. I'm very happy to be back in Pristina today. We have been taking stock of where we are in our common EU-Kosovo priorities, in particular in the implementation of the European reform agenda. You know, this agenda aims to guide Kosovo in prioritizing the key reforms that are important in the areas of the rule of the law, good governance, competitiveness and investment climate, as well as education and employment, which is very important for Kosovo to continue consolidating its progress today and of course to provide better prospects for the future of the people of Kosovo. We have discussed important results that we have already achieved together. I'm extremely happy that, of course, our EU office, USR office here are accompanying the government, accompanying, of course, the very important agenda we have to bring Kosovo close to the European Union. You know, I am extremely happy that both in the European reform agenda and in the economic reform program, we are working together in moving forward. We have as well conversations about some concerns we have in areas that still need to progress. I think in particular, we have to realize that all the decisions that are taken by the government need to be very cohesive in moving that agenda forward. And in particular, in areas of public administration reform, we need to make sure that the decisions that are taken ensure the fiscal sustainability of the countries. We need to have a space. In particular, I'm always thinking about the very important youth that this country has to continue investing in their future. And we are, I'm sure that we can find solutions that can ensure that the credibility of our engagement and the consistency of our support to bring Kosovo into this better future that we see for your country, for your people, will happen. I have as well updated, of course, the Prime Minister on the situation regarding visa liberalization, which we understand how important is for the citizens. And I really hope that very soon we are going to come with a proposal so that we can make this liberalization a reality. Thank you very much. Thank you. Thanks for Please. Two seconds, please. Jemi në prag të pritjes së raportit nga Komisioni Evropian për procesin e liberalizimit të vizave. A morët ndonjë mesazh kontra një informacion do të jetë pozitiv, negativ dhe cilat janë pritjet për çmërit e tuaja sa i përket këtij raporti të Komisionit Evropian? Do të tash e ndëgjuam edhe drejtoreshën që ka shpejt i përpreshim konkluzionet që zëtë vinë, që me i bo liberalizimin në realitet. Mënaj që edhe mërë mirë që jetë ajo, do të të së shpejti komisioni do të jetë mendimin e vetë, propozimin e vetë, po pasaj e propozimin e dini do të diskutohet e në parlament vejës, edhe në këshirë. Pra edhe pse ne besojmë që shpejti do të kemi pra vlerësimin pozitiv, prapë nuk është kry puna, po jemi në një proces në qërin duhet jemi shumë të kujdesëm, shumë serios si Kosovë. Njëra prej punëve që do të bojmë
me kujdesin më të madh, është edhe të mos tërgojnë porosit gabume prej Kosovë. Nikosisht edhe që policia jonë, edhe ministria rendit, të arritë bashkëpunimin me gjitha ministrit e mbranshme të vendeve të BE-s që kanë vendim për liberalizim, sepse opinionet e ministrave të mbranshëm janë shumë transishëm. Kërë vje punat e liberalizimi i vizave, ata, ajo që une po ju thamë gjithë, nuk ju shkojnë për i Kosovës asë refugjat, asë kriminat. Vetëm shkëmbimi rritët, pra shkëmbimi, qakullimi, frekuenca e komunikimit njerëzve të madhrave të ideve rritët. Por nuk ka rreziqe tjera, se Kosova e kam rrinë i shkallë të kurisët funksionimit vetë tjera. Sa një përgjënë me këtë konfliktet në koloarën ndryshme për dërgimin e atë një misioni familial, së mëllin dërgjës për qështje me sundimi të ligjit. A keni informacione zërpare për këtë qështje, apo jo? Si qëni, në kishim një mision, ma herët, zëti Simon Mordy e kërësaj atë, dhe ne i dhamë pasyrën tonë, jemi të hafur për çdo lloj partneriteti të mbetej. Takimi i fundit i rendit dhe ligjit i nivelit lartë, BE-ja ishin prezent, pra janë në tavolinë. Ishte edhe ambasadorja Afastolova, cila kishë mundësin edhe vetë mi qu porosit e veta, por edhe me i marë këtë ato dhona ato që u thanë edhe që u gjetën. Nikos ishte dhe Alessandro Papadopoulos, ishte prezente. Pra jemi transparent 100% edhe mirë prejshim, gjdoj interesim të misionet BE-s për avancimin rëndë dhe ligjë. E vërtet që rëndë dhe ligjë du t'ja kushtojnë vëvene shumë madhe tani, për shkak edhe të faktit që jodini e Uleksi ka përmbyll përgjësit e veta ekzekutive në gjithësot në prokurëri, i ka vetë monitoruse, edhe për ne tani pesha e përgjësis është rritë. Fra gjyqtarët, prokurorët të Kosovës, shpresoj, do të ndjenë tani në një farë momenti, po e quaj ashtu edhe historik, se është hera pa që jemi lonë vetëm, pej që egzistojmë si Kosovë, në gjyqësorë e ndajqësi, në përgjësi, edhe është hera pa që tani edhe s'kem kuj mi alo fajnë, do të bojmë një kujdes të madhë, fatmishisht ka ndohë edhe një avancim paga, do t'jemi të kujdeshëm edhe në numën e gjyqtarëve, të thamë një mundësu rritjen e numën e gjyqtarëve, prokurorëve, personalitetit të buxhetit, por duhet qojmë pashtu sinjalet që jemi serios në punë, si vend. Nëse s'ka tjetër, a ka një? Faleminderit. Ju lutem. Faleminderit shumë.